Në Pogradec u zhvillua samiti ndërkombëtar Interframe, rrjetë gjithëpërfshirëse për përfaqësim territorial dhe angazhim multikulturor, një iniciativë e financuar nga Bashkimi Evropian. Kjo nismë ka për qëllim të fuqizojë pjesëmarrjen e qytetarëve, veçanërisht të rinjve, grave, migrantëve, minoriteteve etnike dhe personave me aftësi të kufizuara, duke promovuar dialog ndërkulturor dhe angazhim qytetar. Samiti solli së bashku përfaqësues nga Bashkia Pogradec, Komuna e Ferizajt, Bashkia e Bielopolies në Maltëzi, si dhe partner nga Bullgaria, Kroacia dhe Greqia. Ata ndan përvojat e tyre mbi politika sociale, bashkëpunimin ndërinstitucional dhe eksperiencat e vendeve të Bashkimit Evropian. Ka për qëllim për bashkëkrijimin e mjeteve dhe politikave gjithëpërfshirëse në mënyrë që të institucionalizojë përfshirjen qytetare aktive, si dhe të promovojë diversitetin si një nga vlerat absolute të demokracisë europiane në institucione si prefektura, qarku, bashkia dhe drejtoritë. A kemi sot është dëshmi e vullnetit tonë për ta kthyer qytetin tonë në një hapësirë ku çdo zë dëgjohet dhe kulturë vlerësohet. Diversiteti kulturor dhe trashëgimia jon janë pasuri që duhet të kthehen në ura bashkëpunimi, respektimi të drejtave të qytetarisë, barazia gjinore dhe mbrojtja e minoriteteve janë standarde që dëshmojnë pjekurinë e institucioneve tona. Në një kohë zgjatje 2 vjeçare me partner kryesor Bashkim Pogradec, do të synohet institucionalizimi përfshirjes qytetare dhe barazisë në nivel lokal.